Besimtarët ortodoks në Maqedoninë e Veriut sot I festojnë Krishtlindjet, që është njëkohësisht festa më e madhe fetare e tyre. Me këtë rast, urimet për besimtarët ortodoks I shprehen edhe krerët më të lartë shtetëror dhe politikanët. Presidentja Gordana Siljanovska-Davkova tha se edhe këtë vit festa e Krishtlindjes do ta forcojë besimin dhe shpresën dhe do ta kujtojë nevojën thelbësore të njeriut për të bërë vepra të mira. Ne në këtë ditë e hedhim një shikim nga vetja, e vlerësojmë veten dhe e pyesim veten se a sillemi vërtet me besim ndaj të mirës, ndaj të bukurës ose ndaj dritës, prandaj është ditë e madhe. Edhe kryetari I Kuvendit Afrim Gashi në urimin e tij shpreh dëshirën që kjo festë të sjellë qetësi, shëndet dhe mirëqenie në familje. Kjo ditë përbën një mundësi për të theksuar rëndësinë e respektit të ndërsjellët, bashkëjetesës dhe harmonisë shoqërore si vlerë themelore mbi të cilat ndërtohet stabiliteti institucional dhe demokratik I shtetit. Kryeministri Hristijan Mickoski të gjithë krishterëve ortodoks I uron paqe në shtëpitë e tyre, shëndet dhe qetësi në familje, si dhe forcë, siç thot ai, për të vazhduar edhe më të fortë me përgjegjësi dhe dinjitet. Të gjithë qytetarëve ju uroj para se gjitha shëndet, lumturi dhe paqe në shtëpi. Kjo është ajo që kemi nevojë dhe kjo është ajo që është me rëndësi për vitin që vijon. Në një prononcim për media, urimet I ka ndarë edhe kryetari I LSDM-s Venko Filipçe. Ai uron të ndërtohet një shoqëri e drejtë dhe e lirë ku të rinjt mund ta shohin të ardhmen. Ju uroj festën më të gëzuar të krishterëve, uroj festa paqësore, festa të gëzuara për të gjithë besimtarët që e festojnë sot këtë festë. 7 janari është ditë jo pune për të gjithë qytetarët e Maqedonisë së Veriut.